Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vel akibetu lil muttakine vel udvane illa lel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillah el Mebusi rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Ema ba'd, Allahum Azze ve Celle efendilerim, salavatı da selameti adırgay Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, familjesi ti të ndashme, shokve ti fisnik, dhe gjithë ummetit të ti dhe në ditën e gjikimit. Vazhdim me ligjëratët dhe nasihatët të cilët kemi bërë njetë që ti vazhdim për çdo ditë në gjatë muajit të Ramazanit, dhe sot do të folim disa terbije, disa pastërtia të cilët du të mi pas muslimani në jetën e ti të përdiqme. Sot do të folmi për disa terbije që kanë të bëjnë me pastërtin. Dhe ato pastërtit të se do t'i përmendin janë nga fitrejti i njeriut. Këto du t'i bojë qdo kësh pa ma parasysh sa është musliman a nuk është musliman. Nëse ka emrin njeri, nëse ka mend të nkryjnë e vetë, nëse donë që tjeti pastër dhe të mis, atëherë du t'mi pas parasysh 10 pika, 10 edukata që kanë të bëjnë me pastërtin, me të haretin. Thot për nga meri sallallahu alaihi wa sallam, ashrun min el fitrati, qasu sharibi, wa i'fahu lihjeti, wa siwaku, wa stinshaku l-mai, wa qasu l-adhfari, wa qasu l-rajimi, wa nadfu l-ibdi, wa halku l-aneti, wa ntikasu l-ma. Thot, 10 pika, 10 gjona, janë nga fitreti njeriut. 10 gjona janë nga fitreti njeriut, nga pastërtia e ti dhe nga në tërshmëria e ti. Pa marë parasysh të është musliman apo jo, që këto 10 gjona i lip vetë vëgjuti. Vetë vëgjuti jëtë, vetë trupi jëtë, vetë organizmi jëtë, për që këto 10 gjona ka nevoj. Për që këto 10 terbije ka nevoj. Për këto 10 pasërti ka nevoj. Kështu që ai cili jo akëthen shpinë në këtive 10 gjonave, faktikisht e ka fliqë vetë vetën, e ka fliqë trupin e vetë. Apo nëse nuk e ka fliqë, nuk e ka lonë të pasër trupin e vetë. Hadithin të cënë e përmenda këto është hadithi i muslimit, transmitot në sahihun imam muslimit dhe transmitot si i hadithit është Aisha radhiallahu anha, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse po e përmendi këtë? Se këtu që do t'i përmendi janë disa pjesë të cëtë nuk i shetë kërkush. Ti shetë dhe thotë vetëm se dhe thotë një qahë i jatë, asë kusht tjetër. Por Aisha radhiallahu anha, e cida e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke u pastru dhe e ka pa vretin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka tregu terbijën e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pastërtinë e tij që duhet me pas. Dhe këto janë asisht e zgjedhura këto, sepse shumë prej këtyre pikave që do t'i përmendim këtu, ana shkalon nga ana e disa besimtarëve. E para që e përmend Aisha radhiallahu anha thot, wa qassu sharibi, edhe shkurtimi thot i musteqeve. E para thot është që besimtarit i lejohet mbajtja e musteqeve, por nuk i lejohet që ato musteqe do të thotë që ti ketë të mdhaja dhe që ti dalin për të i buzive të ti. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që muslimanët të shkurtojnë musteqet edhe të mos i përngjojnë me gjusive. Ka thënë afu liha wa qassu shawaribe wa khalifu al-majus. Ka thënë shkloni mjekrat, shkurtoni musteqet edhe do të thotë dhe mos ju përngjani jahudive. Kjo është për shkak se do të kimja kur del për të i buzëve, nuk do me thonë se do të është problem që me mbajt muslimoni musteqe, ka të lejumi që të ketë një pjesë të saj, por se problemi është që musteqe të dalin për të i buzëve, që edhe musteqe të ti të jenë në kontakt më ushimin që e hanë me hajnë dhe apopijin që e hanë. Sikur se do me thonë e bëjnë disa mushrik që e tojnë ende edhe në ditën e sotit që dalin shpesha në për televizorat e tonë dhe i shojnë dhe tëtë me mustejqet që i kanë ka 10 metre, i kanë ka 50 cm këtë i shkane që dhe tëtë ne muslimanve, neve muslimanve nuk në kohije që në këtë formë të bëjmë mustejqet e tonë, por se prej tërbije islame është që mustejqet të shkurtonë. Transmetrat sa Omeri Radon, i cili kanë bëjt mustejqe, e ka pas zana që përmi mustejqet i të vendoj misfakun dhe të shkurtoj mustejqet, të marë ato kimet të sëti kanë të pru për të buzeve të ti. Kjo është tërbija e parë që duhet me pas parasysh muslimanin dhe të në jetën e ti. Tjetra është lëshimi i mjekrës, ua e fa u liha, që është dhe të sunneti pengamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe që është sunneti kitë pengamberve. Nuk ka pengamberi cili ka jetu në ruzit dhe në toksori cili nuk ka pas mjekrë. Pse? Për shak se mjekrë është nga fitreti. Sepse mjekrë është nga fitreti. Gjatësia e mjekrës, madhësia e mjekrës është bashka mohabet.
që do të thotë nuk është pjesë vend I diskutimit të saj. Por se themi, mjekra pa më parasysh se do ta kesh të madhe apo më të vogël, është nga fitreti I muslimanit që të ketë mjekër. Dhe këtu ta përmendje sidomos një pjesë e popullatës tonë që punon dhe një pjesë tjetër që nuk punon, apo më mirë thonë pensionerat edhe të tjerë të cilët nuk janë nëpër punë. Ata të cilët janë nëpër punë të ndryshme, ndoshta me një farë mënyre kanë mundësi që të arsyetojnë se nuk kanë mjekra. Por se pasam, pensionerat të cilët askush nuk I merr dhe nuk i qorton. Askush nuk I merr dhe nuk I sudit. Se pse është lujt apo pse nuk është lujt, ata do të me pas kujdes ma shumë që ta praktikojnë dhe ta qenë në vend sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Apo së paku, që ai I cili nuk dënë me mbajt mjekën, edhe ai I cili për shembull nuk I duket vetja I mirë me mjekën dhe I bën vezrese shejtani, së paku të mos marrë guximin që ta shajë mjekën. Për shkak se mjekra është sunet I pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pa ma parasysh se personi çfarë gabimi ban, a është gabimi madh apo I vogël, pse ka mjekër nuk do me thonë se na duhet me shan mjekër, por se e shan personin. Nëse ka bo filoni, gabim e shan filonin, e jo mjekërin e ti, për shkak se mjekra është sunetit për nga mbejri sallallahu alejhi wasallam, të cilin sunet ne s'kemi të drejt dhe nuk e kemi haram që me shan. Sikur se dikush I cili falë sunet, kur ta boj një sunet mas, Masi t'ja për selam, kur t'a bëjnë një gabim, nuk do me thonë se na duhet me shohë së lejtin që e falja, por se ja shohëm gabimin e shohëm personin. Kjo është një tërbije që duhet me pas parasysh, që na të mos e bëjmë këtë gabim të madh, të cilën ndoshta ndë njëherë me dija po pa dija dikush prej neve e banë. E treta, misfaku. Misfaku është nga tërbija e personit dhe është nga fitreti I ti. Apo larje e dhombe. Pse po I tham këtë? Nuk ka nevoj askush me thonën se dush me la dhombe. Apo se dush me la gojën tënde. Nga se ti vet e ndinë se goja jote të është bënë me shkum. Me shkum. Nga se vet e ndinë se dhombe të kitë pa pasër ta. Për shak se lomin që I kejnë në dhombe të tuja e vërejnë me gjuhën tënde. E vërejnë nga era e gojës tënde. Për kështë ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Lola është në shukka la ummeti, la emërtuhum bisi waki, inde kulli salam. Sa të sikur se të mos I kisha ngarku ummetin tem, sikur se mos e kisha të prun dhe ummetin tem me të klef, do të kisha urdhru që për çdo namaz të përdorim, misfa. Apo sot sikur se janë qetkat me kaladonta, për ato të sëtë nuk kanë mundësi me gjithë misfak, dhe sëtë është sënet I pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ata për çdo ditë mi la dhomë të tyre spaku një herë në ditë. Pse për kam këtë nga si muslimonit, duhet mi ardhë era I mirë e duhet me pas kujdes për pomin e ti. Tërbija e pestë është kasëll e dhëfar, shkurtimi I thëjve. Tjetër është se shkurtimi I thëjve. Deri sa thonë sahabice pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në urdhëreke që mi prej I thëjt, edhe në theke që të mos e të prejnë ma shumë se 40 dit. Që do me thonë, a I cili si prejnë sojtë, ma shumë se 40 dit, ka bojë gjëna. Ka bojë gjëna edhe është ma I papastërt. A I cili nuk I prejnë sojtë, për te 40 ditve, është bojë ma I papastërt dhe se ka bojë gjëna të pengamberi, gjëna I cili të cilin gjëna e ka qërtu pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe thajt, maksimumi që duhet me pas muslimoni malsinja thajve, është derit e maja e likurës së thojt, apo maja e mishës të thojt. Sikur se çdo kush e merë për të banë kishtin e vetë kështu, e shese dhe të parafërsisht gjysëm santimetre, është dhe të ajo malsia më e madhe që ka mundësi që ta ketë dikush në thajt e ti. Dhe thot, kjo është maksimumi. Dhe se rritja e thëjve më tej për se sa likura apo mishi I thëjve është haram dhe se është përndjasim me qafira sepse kjo është tradit e timve dhe se neve muslimanve nuk në kohje që mi përndjasu qafirave për këtë shak thët për nga veri sallallahu alaihi wasallam khaliful jehud khaliful mejus khaliful mushrikin qëtër dhe më thonë musliman sahab të vetë I kam su këtu dhe kështu I ka, dhe ka thonë këndështën një haudit këndështën një krishtat këndështën një mejusit më pamje edhe në gjdo sent më pamje edhe në gjdo sent për qëtë dhe ka thonë për nga meri sa sëllem men të shepe e bikomin fehuamin kush I përngjët një popullit një narodit një feje ajo është prea saj feje Për kështë qa kule maja dhe djetarë të vjetër, për para që kanë thonë, a I cili ka thonë banë shak, nuk është musliman. Pse për shak se shak, për në atë fakt e kanë bajt, vetëm jo musliman.
dhe kanë qortu që me mojë qakën. Pse? Që mu dalun muslimani prej jo muslimani. Muslimani e manë kapuqin e ba, apo e manë kapuqin e zi, apo e manë dhe një kapuqin. Apo nuk manë heq kapuqin, ama shakë me mojë, ka thonë nuk manë. Pse? Pse duket sikur se me konë prej maton u rëzgurit. Duket sikur se me konë shka. Muslimani që jeton keton u rëzgurit, nuk i banë thajtë e mdhej. Sepse këtë vej për të gabume dhe këtë vej për të shëmtume e bëjnë një muslimant dhe e bëjnë qafira. Edhe kjo është një vërejtet që duhet me pas në muslimant, edhe kjo vlenë edhe për bura edhe për gra. Pse ne kur folmi ndonjëherë me për burat, mendojnë se kjo meselë nuk vlen për gratë. Dhe se ne nuk bën me valiu grave tona që edhe ato t'i rrisin thotë. Edhe pse duket më heshtme ajo, edhe pse duket i dukun gishtat më të mira, megjithatë ka haram që miri thotë. Edhe se kjo meselë vlen edhe për burat edhe për gratë. Edhe për gratë nuk bën me dal thoi më shumë se sa mishi i thoi të saj. Dhe çdo sen që del më tepër se kjo e ka haram. Pse? Për shkak se kanë thonë dietat sepse ndërthejmë lidhet pa pastërtia dhe lidhet frisia. Dhe se e kam përmendi si atë të atë se ushqimi e gjinëve është ajo pa pastërti. Është ajo pismët. Dhe të e gjinët ushqenë ma atë pa pastërti. E ajë cilë e ka e gjinë në dorët e vetë, ajo kryje cilë e ka e gjinë në dorët e saja, qka pret për ati e meki? Qka pret për asaj haje? Qka pret për asaj pa pastërtie? Masanej, naturisë do të kemi dhe të të gjinë në trupat e tonë. Naturisë do të kemi ushqim me sëmundje. Naturisë do të kemi probleme dhe kështu më radhë. Pse? Sepse na vetë e kemi pru dhe në punën natë dëregje që me në afë e gjinët dhe me në afru neve, sepse në durët e tona kemi pa pastërti. Si duhet mi prej, thajtë? Mënyrë e prerjes së thëjve, kam përmend djetarë se duhet me afilu prej gishtet, prej dorës së djatë. Pse? Sepse thëta ishe radiallahu anha, kanë në nëbiju sallallahu aleyhi wa sallam, ju gjibut të jemë në fitë në ullihi, wa të rëgjulihi, wa të vëtduhi, wa fishen hi kulli. Thëtë ka pas për nga meri sallallam me rak, që ti filloje punt me kat e djatëta. Thëtë kër i veshke kundrat, kër i kreke flok, kër me kardes edhe në kitë gjamat. Thëtë për nga meri sallallam, qëdari filloje punt ka e djatëta. Edhe kështu muslimoni, këtë punë të vetë i fillon ka e gjatha. Pse? Sepse i ka njës punën e vetë ka e mbara. Me njës një punë ka e gjatha, do me thonë me njës ka e mbara. Kështu që kjo vlenë edhe për prerjen e thëjve. Ja fillon me dorën e gjatë. Edhe ja fillon me gishin matë vogël të dorës e gjatë edhe dhim të knej. Edhe vim do më thonë ka e majta. Thot fillojmë ka e gjatha, vim ka e majta. Edhe kështu me radhë fillojmë do thot prej gishtit të madh deri te gishti më i vogël. Kjo është forma e prerjes së thëjve që i kam përmend dietar. Pse? Sepse fillon ka e gjatha, vim dhe mbaron ka e majta. Do më thonë fillon me të mbarë dhe me lejnë Allahut. Allahu ka me dhonë mundësi që ti ka këtë punë të cënë e ki kry ka e mbara, me fillu dhe me gju deri në fundë. Kur kemi mi prej thojt e durve dhe thojt e kombe, është e udhës që me fillu me prejrin e thojve të durve, fillimisht, e pastaj mi prej thojt e kombe. Pse? Se spari herë në adin dhe thot me tërtip, kur marim edhe abdes, spari i kanë thonë ulemaja, spari i lojmë durt e pastaj kombe. Dhe kështu thojt edhe thojt kur ti prej. Spari herë dhe ti prejmë thojt e durve, e pastaj dhe ti prejmë thojt e kombe, duke marë yrnek prej abdesit. Duke marë yrnek prej abdesit. Kështë e kanë dhejtë si hikmet ulemaja, tërtibin e prerjes së thojve. Tërbija e gjashtë, Gaspel Beramiq, kam përmendën larja e dhe tëtë njëve që janë mes durve, dhe tëtë këto pjesë, pastrimi i këtinve pjesëve, jashtë abdesit. Jashtë abdesit. Dhe kjo vlenë për besimtarin, dhe tëtë gjithë e kur punojë diçka, dhe tëtë që këto pjesë ti pastrojë. Që këto pjesë t'i pastore, sepse në këto pjesë më lidhën do tëtë pa pastërtit. Edhe këte ka përmendit do me thonën imam Neveviu në shefën e imam muslimit. Imam Neveviu ka thonë se e njëta vlenë do tëtë për gishtat që ja është jashtë abdestit. Dhe se ka thonë e njëta vlenë edhe për mishin që është mes veshëve, mes veshit edhe krysë. Sepse ka thonë edhe në këtë vend, këtu që është që e shifni, dhe zotë atë për më mirë thonë këtë pjesë, sepse ka thonë edhe në këtë pjesë është vend ku mbledhet për pastërtia, është vend ku mbledhet lomi, dashte apo s'dashte, kur të hecish gjatë ditës, kur të jetësohesh edhe kështu me radhë, aty dhe të mbledhet për pastërtia, krejtë krysë vend edhe aty pushon. Edhe aty do më thonë mbledhet një far lomi, të cilë i cilë lomi nuk duket, ama kur të mbarsh me durë të afërkosh, e shes e tek lomi. Edhe për qatë
Kjo është nga fitreti që muslimani gjatë ditës së vet, apo gjatë ditës dhe kur shkon në shtëpi, mos punës që ta pastrojë edhe atë pjesë do të veshme për mos me lënën pa pastërti aty. Edhe këtë do të thonë përmend Imam Neveviu në komentimin librit të Imam Muslimit. Netful ibti, pa do të thotë shkulja e qimeve që janë ndër krah. Shkulja e kimeve që janë ndër krah. Pse po i përmendi shkuljen e jo prerjen? Për shkak se prej sunetit është që ato kime me shkull, e jo me i rujt me xhilet. Por se rujtja me xhilet është e lejume. Por do të përmendi një hikmet e cilë një hikmet e kam përmendu lemaja. Sepse për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ato kime i ka shkull e nuk i ka prej me xhilet. Në atë kohë edhe pse ka pasë të thika të sprehta, të cërë thika e kam prej dhe të të kimet e trupin. Ama qka, për nga meri sa sëllëm i ka shkule ata. Kusht thot Aisha radhiallahu anha, cila e ka pa burin e vetë, se si e kimet në krah, kimet në sjetla që janë. Pse aj vetë është vend ku vjen era. Edhe ka thonu lemaja, kur njeri i rrumë dhe të në sjetla të ti, kimet e banë më të fortë. Edhe kimja e cila ka thonu është në sjetla, aq sa ma e fort është, aq ma shumë i vjen era njerit. Kurse thënë, kur i shkulla të kime, i dopson i banë më të buta. Edhe kur janë më të buta, era vjen më pak. Shqyqënë i hikmetin e kretë kësa. Sepse për nga meri sa hësëllëm i ka shkulla të kime, jenë nuk i ka prej me zhilet. A banë mi prej me zhilet, banë mi prej me zhilet. Nuk është ara. Edhe me zhilet e qënë vend sinetin e për nga meri sa hësëllëm. Ama qka themi, kur i shkull, më pak të vjen era. Për dalim prej asoj, kur i prejnë me gjilet. Dhe se muslimonit dhëtë këtë parasysh, në kohët bashkohore, kur egzistojnë dezodoronsat të ndryshme, kur egzistojnë parfemat të ndryshme, duhet që të lihit ma shpesh në krah, që mos t'i vjen era, sidomos për muslimon të cëtë vinë ma shpesh në për gjamia. Kur gjo nuk kushton që me pleni dezodorans 100 dinar, i cili ka me qënë një muj, që t'i përdit lihish në krah, që mos me t'art era, edhe pse i shkull kimet, edhe pse ruhesh në krah, me gjithat është mirë dhe sënet, që edhe në krah dhe të lihimi me parfeme të ndryshme, të cëtë dhe tëtë largojnë erën nga muslimoni. Edhe e bënë muslimonë më të pasër. Do më thonë, kjo është hikmeti, sepse për nga meri s.a.s. i ka shkull kimet në krah, e jo nuk i ka prej. Intikasul ma, e kam përmend të të përdorimi i ujit, dhe ulemat e kam përmend këto për taharetin, pas kryerjes së nevojës së vogël, dhe pas kryerjes së nevojës së madhe. Edhe këtu dhe ta përmendi një keçkuptim, që është keçkuptun nga disa musliman. Mendoj se pastrimi me ujë kur him nevojtore, kur bëjmë nevojën, është vetëm për nevojën e madhe. Është vetëm për nevojën e madhe pastrohen. Jo, pastrimi duhet më bëhet edhe për nevojën e vogël. Për shkak se nevoja e vogël apo shura është e papastër, është e fleqt, e cila nëse bën në trupin tënd, edhe nëse bën nevojën e vogël, dhe nuk pastrosh edhe atë nuk i. E njëta sikur se me nevojnë e madhe. A ka mundësi që dikush të ketë abdes me pistëk në prapanicën e ti? Nuk ka abdes. Edhe pse ka marrë abdes, është pasru dhe të ka thonë bismillah, e ka lo turti, ka lo gojnë, hundën, në sytë, dhe deri pse ka lo komët, a i nuk ka abdes. Pse? Për shak se ka pa pastërti në trupin e ti. E njëta vlenë edhe me nevojnë e vogël. Kur e krymë nevojnë e vogël, duhet që ta pastrojmë organin. Duhet që ta pastrojmë aletin. Dhe të mos e lëmë pa pastër. Pse e njëjtë, sepse edhe prej aty del pa pastërti. Dhe nuk i ka një muslimanit që i falë 5 vakë namaz, ta kryje nevojën e vogël dhe del, do thot, pa përdor ujë për pastrimin e organit të ti. Nuk i ka një. Sepse namazi ti nuk është kapu. Nuk është i pastër, nuk është temis. Dhe nëse dikush e kapu këtë gabim, më herët, nuk banë që të më të vazhdoj këtë gabim. Du që ta përmisoj vetë vetën. E njëta si që ka përmendu lemaja, prej fitretit o që njeri kur ta kryje nevojnë e vogël të ullët, ta kryje nevojnë e vogël ullët, e jo në kam. Pse? Pse ka thonë në muslimoni, apo njeri nga fitreti i vetë, i vjen mare që dikush me apo avretin e ti. Dhe se ai duhet më ullë që kur kush më spepa në avretin e ti. Pse po ndodhë kjo? Sepse kjo ka vlikë për kone për nga mejtë në sëllën blenë edhe shtash. Edhe atër kam pas edhe ato dhe të ato hamomat e veta, ato nevojtore dhe veta. Për me gjithat janë ullë. Sepse i vjenë marë muslimonit
që me kry nevojën dhe të të në kom. Po plus asaj që ai cili kry nevojën e vogël në kom, ai do të stërpiket dhe tesha ti do të gjytet me papastërti. Do të apshur teshën e vetë. Dhe do të ban teshën e vetë papastër. Me cilën teshë do të me hinë namaz. Dhe ai cili falë dhe të të me teshët papastër, dhe do të pikpikë është namazi ti. Dhe namazi ti nuk është kabur. Për qatë pejgamberi sa sëllëm, kër ka kalu me shok të vetë të dy vora, dhe të t'i ka pa dy vora dhe ka thonën, inë në hum le ju atë dhe banë, ato ka thonën janë të bo azab. E ka vetë shok i pejgamberi sa sëllëm, ja Resulullah, pse këta dy bojnë azab? Ka thonë njoni, ka bo në mime, ka bo gibet, i ka qu lafet e njoni tjetër, ka bo fitne. Ki bo në kështu, ki dhe bo e kështu, e nita të thonë kështu, ki njoni dhe t'ka bu ka jetu kështu, ka u zhivat me reklami kazaba. Thot kështu, njoni ka bo, do më thonë, në mi me, edhe për qatë ka thonë në varë bota za. Për ka thonë i diti pse, ka thonë i diti, kure ka kryi nevojën e vogën, nuk është rujt që mos fliqët. Akon buri mirë, akon gjali mirë, akon të maqin i namazit i sënë, ama kure ka kryi nevojën e vogën, e ka bo ka u bajski. Edhe qka e ka fliqë teshën e vetë. Muslimoni nuk ban kështu. Muslimoni do të cili ka tërbije, i cili ka moral islam, kur e kry nevojën e vogël ulet. Dhe mas ta kry nevojën e vogël e pastron organin e vetë. Edhe e këshirë teshën e vetë, është tërpik aja. Nëse e shef sa është tërpik e pastron me ujë, jo me ndru pantullët, jo me në namazet, merë vjen të shadërgoni gjamis, e merë e lakë dorën e vetë, e largon dhe të tatë pikën e papastërtisë. E nuk ka nevoj me marrë mikroskop dhe me ba, ka me diçka mrena jo. Sko në dhe me mikroskop me këshi. E mere e lakë dorën, e lanë pak, dhe të të aqë edhe vetëm a i vendi ku është fliq, jo ke teshen me la. Sikur se dhe të të disave ju banë vezvesi shejtoni, a e fliq qëtu të gjuni e banë një pik, e lanë kamën krej deri posh, me gjithë banë tullë. Ja, nuk ka nevoj. Edhe këto janë meselit e se të janë nga fitreti. Elë matë më dhëtëmë, larja e gojës është nga fitretet e sënë fitretë muslimonit dhëtë me pas parasysh. Dhëtë me pas parasysh që muslimoni sa më shpesh të avojsh për larjen e gojës e ti. Që të mos i vjen e ere e keqen nga goja e ti dhe për në fund dhëtë a përmendja dhe një misele tjetër dhe të se përmendja në hadithin e pejgamberit sa sëllëm dhe ajo është synetimi që jo pëse nuk bo me sinet në këto, për të apërmendi si pun të mirë që i kime i nasi musliman, dhe si shqiptar që e tëjmë këto troje, dhe ju thamë që me sinetimin të vazhdojmë, dhe të kemi parasysh që e fmit e tanë të bëjmë sinet sa maharët, që të thotë të lashët të kënë sa më të vogla. Lësë Allah në zëgjerë që gjithë në të kemi dobin nga këto fjarë, dhe të njëta të shtim në realizim dhe të praktikojmë në jetin e tonë për diqme, o selamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nëse dikush ka një pyetje, apo jam vetëm drejt. Ditën e gjëma a prezvok t'i kina 6? Pensi kina. A ne i falim 6? Valla, se di kush vë ka thonë me falim 6. Obligim më prezvok të. Në ka thonë di kush e ka, që është e kranë sa, që është e kina dita, që është e dita. Po bëj shak. Ditën e gjëma që të farëgjën që e bëjmë njëtë në basë. Sinetit për thona. Ne bëjmë ose drekës mbrame, ose vaktit mbram. Kështë ja ti a pasi vaktit mbram, qështë du të mu bunjeti, e këtun, a du të mu ndalua ju, a qështë e ka të regle në qëtë të dimër qështë të punë sini së sjarëm dhe në qështë e këna ndaj, qështë e këna të jalu qështë të pujqujme, të qka ati shtetë në... Une atë së në ndalë. Une do më thonë atë së në ndalë. Po, atë së në ndalë, une, ndërsa muslimonit në ditën e gjumaj, ka farës falin e namazit të gjumaz, vetëm namazin e gjumaz. Në ditën e gjumaj e kemi farëzin e gjumaz, edhe ajë cili falë gjumaj nuk ka drejt. Këtë do më thonë, ajë cili falë gjumaj nuk ka drejt. Mendoj se... U ka sos. E ka marë hikmin dhe me gjumaj. E ka marë hikmin, edhe ajë cili do të thotë se gjumaj, ka edhe drejt. Atër do më thonë nejtën atë ti e ki këndrështu qitapin Allah të azogjën. Sa Allah azogjën në ka urdhru që mi falë 5 vakte namaz brenda natës dhe ditës. Jo 6. Kush thot se janë 6, i thena të berë argument për qitapit të Allahit. Qitapit Allah shkru në 5 vakte namaz. Kush i ka 6, në të kalzoj argument. Unë në alo se ku më gjetë atë argument. Kur të gjetë, kush në të ma kalzoj? Eshti qëtë...
me ndalë juama që është atë njëti asojtë dhe me që qish... Në Simoni... Si ka zohë, si folet me sobet e përme fjolën, asë dhe me qish, në është dhe e bëjmë, drikës mërëm, ose vëti të bërëm, e që atë. A ka gjë, unë një sënda thamë, obligimi i hoxës, sosët kër e kalëzën meselen, çka masanej, nuk është obligimi jam, nuk është përgjithsia jemi. Pse po e thamë unë e ketë, e jemi o është që në bërëm aqë. Da ke këta shumë shumë në ata industrierit të ta, da duhet ma nëllëta? Në të prejse, në të bojë salë. Në të bojë salë, një sekundë. Aji, këshiren? O, Aji, qamil, ku akon e këthaj me salëna, edhe një metre ma nëllë pjasa. E dhe, dhe vaj dajshonë, qëtë, veç të asosme, në të bojë salë për pak Aji. E kisha fjallëm të gjimoja, po? Po. Dhe të obligimi i hoxhës sosët kërës sharon një mesele. Unë dhe më kitë mesele që i kalëzë këta. Obligimi jam është i sharon gjemate dhe të vabëj sama qartë, mësë t'i përzi lafët, që mësë të më keqë kuptohet gjemate. E jemi është i kalëzë mesele të harfë për harfe. Dhe në që edhe ku është përgjëtsjejme? Përgjëtsjejme është në kur të talaviti meselen. Atër problemi jam është. Për përderi sa unë e kalëzën një mesele, edhe kalëzën a shqiqare, temis, më kuptohet lafi, qka du me thonën, du me përgjësie me ndalët ati. Pse, pse dhe përgjësie për nga mejë së sënë më shëndalë ati. Pse të për nga mejë së sënë më i drejtojt, për nga mejë së sënë më i thot, inë në kile në të hdi me në hbept, u në kinë Allah e hdi me jesha. Pse, pse për nga mejë së sënë më shmërzit, sepse Ebu Talibi vdic qafir. Mijë vetë, i ka ndimu, i ka dhonë pare për nga mejës, me ka rujtë, bodyguardi për nga mejët akone, trupërëj për nga mejët. Më gjithat ka vdekë si shka. Edhe për nga mejës, mërzitët, e një vetë në keqë. Allah zë gjellë e qërton për nga mejës, ja të rejkë vërejtë, një thotë, ka dole, thotë, tje edhe pëse i e për nga mejë, udhëzimi nuk është në dorën tonë, do është në dorën Allahit. Unë edhe pëse am hoqë, udhëzimi nuk është dorën teme, praktikimi juve nuk është në dorën teme. Ndorën tëjme qka është? Ndorën tëjme është unë që atë që e di, atë që e kam lezu, atë që e përmendi këtu, ta kalëzëj mirë, temis, ashiqara. Mana tonë, këthejt e ti, këthejt të unë, këthejt taj. Sepse, pëse ka do mesetën dështë unë që i kalëzën dështë asë vetë se një praktikoj. Ava kalëzëj juve. A është përgjësia jote unë pëse se praktikoj një mesetë që i kalëzëj, së është përgjësia jote, mbetet përgjësia jeme. E njëjtë ndodhë, unë një meselit ti ta kalëzëj, a da praktikosh, a da praktikosh, është punë e jote, ma. A ma obligimi e më është kry, obligimi jote është kry, a da qësh, a da qësh më vend. Punë e jote. Punë e jote është. Që ti dhe me shetë nëse, me këtë me... Do me thonë, në faljën e parë dhe gjumos... Kryjt obligimi gjumos, pa. Nuk do të mi falë edhe një 4 rekate? 4 sinet janë mas gjumaj. A, sinet? Po, 4 sinet. Ja, farz nuk ka, gjumaj e ka 2 farz. Pas i falim farz, qatë jatë e vetë? Po, gjumaj e ka vetëm 2 rekate farz. Po, për qatë në temi, sa i cili i falë 2 rekate me imam? Me imam. Dhe thot, a i cili se mrin me imam, kur të verën gjami e mrin imamin të dhënë selam. A i vjenë gjami imamin dhënë selam. Qëka ndodhë? A i s'ka gjumaj, dhëtë me falë dreka. A e falë dreka. Apo shkon dhe një gjami ku se kam falë ala gjumon. Për kështë akdo më dojnë, gjumon është meselje precizës. Oshtë i caktume, pse për nga mejës, asetë me ka falë ashiqare, së është në namaz që i ka falë të shpia vetë, e ka falë në dëmënën para 100.000 sahabëve e ka falë, në Arafat. Edhe këtë e kam pasë si falë të gjumon. Shembo dhe? Gjumon i falë me 4 për para, ase sënet, sefti i falë, se tina gjumon, në i falën me 4 sinet. Ato janë do më thonën sinet të cëtë dhe tëtë i falën para gjumoje. Edhe para gjumoje do më thonën nuk është të caktu me 4 sinet. Mund është mi falë edhe 8, mund është mi falë edhe 10. Për qatë dhe mund është mi falë 2. Për qatë do më thonën, une i kam rinë, për edhe në njësa vek, janë do gjemat litë, cëtë dhe tëtë. Si? Ato janë do më thonën na file para gjumos. Ato janë na file para gjumos. Sepse pejgamberi s.a.s. me ka pas zanat që në gjumon shkoj e herët. Pse i përmend me në xhallart hadithin e pejgamberit s.a.s. kush shkon në gjumon në vaktin e parë ka sevapin sikur me prej një deve. A di pse përmend me këtë që xhamat e marr marrët me nis mu fal. Edhe vakti i shkurjes për në gjumon nis prej 11 saate. Prej 11 tash periudhën e verës prej 11 muslimani është mirë sevap me shkum në xhami edhe çka me nis mu falën.
faldire qate lezë. Çdo që puna dhe me shtik topa, njeti bon gjumos. Po, atë janë na file para gjumos. Neti që bot, atë janë ditës gjumos. E bot në me gjumos. Po. E në ato katër rikjot në basi bol, që i folim si. Edhe atë janë gjumos. E në ato gjepën gjumos. Njetë gjumos. Po. Ato katër fasë që janë në basi bol, që i folim, na, ato ditë më robit, këto i vokti, në i thonë. Ato i thonë, na, vokti të më rrasë, drekës më robit, që atë që ajo, që ajo pak dishka të nesë, dhe kundi që shte po i ndajmë, dhe kundi po thonë, ato të me kazo me i bonë, është ja, vazhdit, për ditë në gjumon, ku në kazo, haj bërë në sot kazo, pësë zmanë për vështit në gjumon, për qatë, si kam betë kjo tradisit, nuk e di, valla, si kam betë, si duhet me ndalë, me duhet këta me, si shme bojnë jeta, si shme, që atë duhet për me, si kam betë, duhet me ditë ju ma mirë, sa une, jini ma të vjetër, për këtë çak do më thonë. Dimna na unë e kam mendaj, nuk e kam mendë me këtë ndau. Për çata do nuk e di si kam bëjt ajo. Çështet e mersit. Amë a kam bëjt, kam bëjtën. Çi duhet të shej po thonë kat. A soi po thonë, a më bën nita po thonë çe kazo, a më smë fol hiç as si duhet çate çate e kam mundë të më. Ditën e xhumon nuk fal. Po gazi. Do të vënë si nuk sa pse se ke fol stall noi, babai se ka fol në hoxha për gjamia, u ka fol me hoxhollon. A gazi. Unë nisën. Çfarë nisën? Unë nisën të kam me thonën edhe ajo çashtu është. Ska kush me ndranat. Ditën e gjumon nuk ka drek. Ditën e gjumon ka gjumon. Kur dalmi prej shpijes, kur kush nuk thë shkoj a gjibaba në drek, shkoj në gjumon, thaj. E ti kthesh ju thunin në kesh në drek, dhe thënë, ka dal a gjibab. Në qumë gjumon, sot e gjumon është. Ditën e gjumon nuk ka drek. Kush e fal e fal? Unë ati është. Nuk ka drek. Pa. Se presë në njësë. Bëjra. Po. Po vi ka ti tuçi punje. Ne çepë çepë. A ja, gabimi e. Se më më hiki se ne përmend, a është mirë ma u dash. Sot e ka përmend. Ja. Do ta përmendë. Po. Do të sunet është nevojën e vogël me kri ult. Kjo është domethënë më e shëndetshme edhe e para është më e vogël. E dyta, jam konsultuar me disa doktor, me disa mjek. Edhe më kanë thonë se shumica e rakave që bën prostatë bëhet sebeb që njerëzit e kryjnë nevojën e vogël në kohë. Pse? Për shkak se i jetë në qesën e nevojës vogël i jetë pa pastërti, pistok. Kurse do të kur ulnjët e shtridh barkin, kinë edhe atë qesën e shtridh deri në fund, edhe e qet krejt e qet. Nuk është e vërtet se jetë diçka kër e krynë ullët. Kër e krynë në komë jetë. Për këtë shak, a kini një gratë kënë rakën prostatë? Kur? Ha? Shumë pak, për 1 milion dhe një dhe dalë. Shumë pak. A ma bura? E bura të qenë. Së do mështë të qafirat? Të ato, dhe të të ma shumë të ato rakën prostatë. A ma ka njësë dhe të ka ubojët muslimat, që e krynë nevojnë komë, dhe të ato ka njësë prostata me ndërë. Si sebep është sebep, edhe pse ka raste ku bëhet prostata edhe për sebep e tjera. Ama shumica, 90% e rasteve, vetë doktorët, shkojnë i vetë një. Doktorët, që janë dhe specialista për këtë lëmi, ata kanë me thonë shumicën e rasteve që bëhet prostata, dhe të bëhet për kancerin, prostatë bëhet për shakë të tyre së nevojë së vogën në kamë. Për qatë do më dhëtë me pas kujdes, krasë se ne bëjmë gjina për e kryjmë nevojë në vogën në kamë. Plus dhe më thonë i bëjmë dame dhe shnitit ton. Më stabil punën që le të kemi kejse jashtë të parkit ton, për kur gjopë, se pritoj më hunë që një sekund. Edhe le nëse surnitin e lomë, po plus i bëjmë zarare dhe shnitit ton. Për qatë të adini se shumica e rasteve ku bot rakë në prostat, apo kancer në prostat është për shak të kryrën se nevoj se vogën në kamë. Edhe kjo është domethënë një farë dënimi për Allah të azhet për ata që e lën këtë sunet e pejgamberit sa sa. Është vërtet se ka raste kur bëhet prostata për çera arsye, ama janë të rara dhe të pakta që nuk përmendin. Shumica rasteve është për shkak të kryerjes së nevojës së vogël në kokë. Për rastin e përmenda rastin e grave, ku prostata te gratë është domethënë kur ta marrësh tamatish me burra, ndoshta 100 burra një gruaje. Apo 1000 burra një gruaje. Të çumë radhë. Prostata, që të shumë e nërë? Si? Po e bërë me të
kur ishin u qinë edhe po ishin nevojë në klubin. Po ma, lesht, do më thonë, ja kanë ditë, lesht ja kanë ditë rendin. Po që në gurin e majtë. Dhe sot e ka të regua kë Ali Ilad, doktor i shkenca dhe profesë, no? Tha, nevojën e modhe kër e kryu, tha, është mirë, tha, ma shumë sa me ne, një këtë anën e majtë. Në anën e majtë ma shumë, shtrydhë, tha, barki ma mirë, e kryu nevojën shumë dhe të kërë. Interesant. E vërtet është. A më plesh për qëtë për para s'kam pas prastat. Ata si, po, që të tham. Muslimat, se shkit kam pas prastat, po nëse kina ditë qka është. A, të tom që e më kjerë shumë bërë, të e të kjerë shumë në barometa. Edhe për qëtë? Dhe shdo në gunin e shmajtë, o rakën në gunin e shmajtë, dhe për të cajrë nga qërë në sigurin. Kjo është temsil dhe me kajde o gjemë. Hajde se të frytë. Allah koftë razi, po nejse dhe ta vazhdemi. Shkëve se jarë një.